Floresha Rasha rrëfen 7 vitet në Siri, plagosja e saj, vrasja e burit dhe vajzës 16 vjeç. Floresha Rasha është shtetësia e parë nga Shqipëria që u nxor nga kampi rojë në Siri. Pak minuta pasi ka ardhur, Floresha jep një intervistë. Kishit kohë që e ndëroni të ditë për të riadësuar në Shqipëri? Po, kishim një vit që prisnim të riktheheshim. Fëmijët si janë, si ndjehen? Shumë mirë, mirë janë. Po djali i madh? Shumë mirë. Sa kohë që ndruat në kampin Al-Hol? Një vit e gjysmë. Si arrijet i mbaje fëmijët në kamp? Un kam qenë në spital, fëmijët i kanë mbajtur motrat. Un kam qenë në spital, një vit e një muaj. Çfarë ndodhi? Pse ishe në spital? Isha e plagosur. E plagosur në kamp? Po. Pas ndërhyrjes të mjekve, si ndjeheni? Tani më mirë jam. A keni nevojë për një operacion tjetër? Po. Çfarë mund të na thuash për kushtet në Al-Hol? Në ç'vit keni shkuar atje? Mars 2019 kam shkuar atje. Si është situata me gratë dhe fëmijët e tjerë mbetur atje? Shumë e vështirë. Cilat janë vështirësitë më të mëdha? Çdo gjë është e vështirë atje, jetesa, fëmijët, nuk ka kushte, asgjë. Të ndalemi pak te siguria në kamp. Si ndjeheshit për sa i përket sigurisë? Kemi qenë të friksuar se ata po të donin afusin në burg kur të donin ata. Pra forcat kurde? Po, djalin ma kanë marrë dhe kanë mbajtur 4 muaj në burg. Jo vetëm djalin tim, por gjithë djem mbi 12 vjeç e lartë. Ku i çonin? Ku ishte burgu? Në burg. Megjithse ishte 12 vjeç? Po. Kur e liruan? Tani që na ndihmuan për të na marrë e sollën. Doja t'ju pyes për Eva Dumanin. Pse nuk erdhi Eva? Unë nuk e di se nuk kam qenë aty, nuk e di. Kam qenë në kampin Roj. Floresha, unë e di që është e vështirë, po për të ecur përpara na duhet të kthejmë kokën mbrapa. Mund të më thuash si përfunduat në Siri? Unë shkova, përpara ishte buri im atje, Diamanti. Pastaj kam shkuar unë pas 6 muajsh. Shkova të takoja burin tim të rija 3 muaj dhe të kthehem, por nuk mund të kthesha dot. Tani që kanë kaluar disa vite, a jeni e penduar për këtë veprim të shkuarjes në Siri? Nuk e di, nuk e di çfarë të them. Si ishte për një shqiptare të jetonte në shtetin islamik, siç ishte rasti juaj? Mirë, se di. Rregullat që kishte vendosur shteti islamik, si u dukeshin? Mirë, ja ashtu siç ne kemi rregullat në islam, nuk kishte ndonjë gjë të vështirë për shembull. Ne ishim shtëpiake në shtëpi, nuk kishte ndonjë gjë të vështirë për ne. Floresha, mund të më tregosh rrethanat se si u plagose? Ku ishe në atë moment, çfarë ndodhi? Unë isha në baguz, nuk e di, kam qenë ulur dhe më gjuajtën me faje. A u frikësuat në atë moment? Normal që u frikësova. Gjatë kohës që u ishit në kampin Roj, a komunikoje me familje në Shqipëri? Jo, nuk komunikoja, ishte e pamundur, nuk ka telefon, nuk ka asgjë. Për këju ka marrë malli më shumë gjatë gjithë kësaj kohë, për babin, për mamin, motrën, vëllain, për gjithë familjen time. Ishte ideja e vetja personale që Diamanti të shkonte në Siri apo dikush tjetër i mbushi mendjen. Unë nuk kam qenë informuar kur Diamanti ka ikur, besoj se ka qenë dëshira e Diamantit që ka ikur. Pra dëshirë e ti? Po, ka ikur me dëshirën e ti. Kur ai ishte gjallë, çfarë ju thoshte? Nuk thoshte gjë, thoshte që ishte i lumtur që ishte me ne. A ju thoshte se nëse do të vritej dhe binte shehid, dëshmor në emër të Islamit ishte një gjë e mirë për të? Po, derisa ai u nis për atë gjë, normal. Pra u nis për të luftuar në shtetin islamik dhe për të rënë shehid? Po. A ju vjen keq që bashorti juaj zgjodhi këtë rrugë të luftoj për shtetin islamik dhe la jetën e kështu duke lënë fëmijët jetim? Ne që jemi musliman, themi kështu ka dashur Allahu, kështu ka qenë shkruar për ne. Floresha, në kampin Roj, sa grave sa fëmi shqiptar ka? Më falë, në kampin Roj janë 3 familje, në kampin Hol janë 12 familje. Si e prisni kthimin në Shqipëri? Nuk e di, jam e sëmurë, nuk e ci dot, me fëmijët e mi të kujdesen për ta. Mund të ma tregosh momentin kur Gledisi, drejtori antiterrorit shqiptar, erdhi në kamp dhe ju tha se do t'ju marrin, do ju çojmë në Shqipëri? Ishte e kënaqësi për mua se gjithmonë e kam pritur që të vinin të na merrnin dhe u gëzova shumë që dikush u kujdes për ne, se ishte shumë vështirë atje ku ishim. Gratë shqiptare që kanë mbetur atje, a kanë nga ato që nuk duan të vinë në Shqipëri? Se di, të gjithë duan të vinë, besoj se të gjithë duan të vinë.